The games of the 32nd Olympiad in 2020 are awarded to the city of Tokyo. Yeah! Delegacioni japonez nisi festimet kur Komiteti Olimpik Ndërkombëtar njoftoi se Tokyo ishte zgjedhur për të pritur lojrat olimpike të vitit 2020. Vendet e tjera sportive përfshin një stadium të ri kombëtar u ndërtuan për të pritur spektatorët. Zyrtarët japonezi pan lojrat olimpike si një mundësi për të promovuar industrinë e turizmit në rritje të vendit dhe për të shfaqur mikpritjen e stilit japonez, por pandemia COVID-19 prishi planet. Lojrat u shtyn me një vit dhe në muajin mars të këtij viti spektatorët ndërkombëtar u ndaluan. Në fillim të muajit korik, ndërsa infeksionet ditore po riteshin, zyrtarët ndaluan pothuajse të gjithë spektatorët vendas gjithashtu. Unë mendoj se reagimi i popullit japonez tregoi se ata nuk e kanë mirëpritur shtyrjen e lojrave olimpike me një vit dhe ka pasur një mungesë entuziazmi. Profesorja diplomacisë publike në Universitetin e Kyoto's, Nancy Snow, thotë se atletët mund të preken nga vendimi që lojrat olimpike të mbahen pa spektatorë. This will impact the athletes. They're human beings. Kjo do të ndikojë tek atletët. Ata janë qenie njerëzore, janë jashtëzakonisht të talentuar, por përsëri janë qenie njerëzore. Ata kanë emocione dhe do ta ndjejnë këtë mungesë. Edhe pas disa vitesh promovimi për lojrat olimpike të Tokios, zona si Asakusa dhe tregu Nakamisadori nuk janë të mbushura me turist, siç ishin para pandemisë. Vizitorët janë të rallë dhe shitësit lokal thonë se po dëmtohen. I already lost 80% of the sales. Unë tashmë kam humbur 80% të shitjeve nga viti i kaluar, por padyshim unë prisja të fitoja më shumë nëse lojrat olimpike do të ishin të hapura. The time that the Olympics was open. Shumë banor japonez thonë se kanë pritur me keqardhje vendimin për të mos lejuar spektatorë gjatë lojrave olimpike. Disa të tjerë thonë se kjo ishte një masë nevojshme. Për të parandaluar përhapjen e pandemisë, unë mendoj se zgjedhja për ndaluar spektatorët ishte mënyra e vetme për të hapur olimpiadën, thot një banor në Tokyo. Është trishtuese që asnjë spektator nuk do të lejohet në lojrat olimpike, thot një tjetër banore.